1 2 3 4 1 2 3 lart 1 2 3 lart 1 2 3 lart. Java që kaloi ishte vals. Ishte një vals, jo I lehtë, as pak I lehtë, një zhanër që unë nuk e kisha kërcyer më përpara. Çdo kursim që po mësoj këtu është një shkollë, një eksperiencë që mua më pas ka vlerëtur shumë. Nuk e dija që ishte kaq një mungesë kaq e jashtëzakonshme koreografia, baletin në përgjithësi. Ishte valsi I cili, me sa duket, nuk na klasifikoi aq bindshëm te juria, por tek publiku pati një impakt tjetër. Edhe kjo më ngriti pak moralin, duke qenë se nga votat e publikut ne ishim në renditje në vend të parë. Kjo më habiti, siç ishte na erdhi pak e papritur. Ja, 1 2 3, hop me këmbë lart, apo jo. Poza do jetë shumë. Ha, ma pikturoj çik. Unë do jem kështu me këmbën këtu edhe ti këtu, duart lart, pse ti do jesh me flokët kështu? Bravo. Tu, tu ti diçka e tjetër. Të gjithë do kërcejnë nga një valle të caktuar popullore. Do kërcejmë një nga këngët shumë të njohura. Kanga moj buqi ndërma. Po jo, kësa radhe jo me këto lëvizje. Po këshu. Mua më përqen ideja që Kristi e zgjodhi vetë muzikën e vallës popullore, duke qenë se është një këngë e rënduar nga vetë Kristi. Ai e ndjen shumë këtë këngë dhe shpresoj që edhe në publik të përcjelli po të njëjtin emocion që ai ka përcjellë vite më përpara. Dan Sofi për mua është një shans I mirë për të korrigjuar. Për të korrigjuar gabimet që mund të kesh bërë I ekzekutimin e parë. Nuk duhet të harojmë votoni VIP 12. Na ndihmon shumë vota e secilit për jush për të na mbajtur sa më lart në klasifikim. Na. Maj përgjegjësi dhe për suksesin. Edhe për suksesin dhe për dështimin. Prandaj firma. Kristi dhe Ermira me Këngëmoj. Njerës në këtë botë të vrap, të vuajtur që duan të gjejnë pak shpes. Gjallë e Kristin, gjallë e Kristin që tu janë pak shpes. Kënga mojti shumë mjerë dhe luatë. Kur shta ngriti ty moj folena. Kënga mojna më shmeksime në të ty gjenë më shumime. Të vrat, të vuajtur, që duan të gjenë pak shpesë.